Sa orë në ditë i kushton Monika Big Brother? Oh, kafja e mëngjesit është me Big Brotherin dhe swipe i Instagramit po përsëri është ke Big Brotheri. A ke një personazh të preferuar? Po kam, me thënë të drejtën, më pëlqen shumë Kristi, se është shumë lojtar, kishte qenë politik do kishte qenë i jashtëzakonshëm. Në politik do i shkonte më mirë të majtëve apo të djathtëve Kristi, nga strategjia e lojës që ndjek? Socialistëve, do të shkonte se është socialist specialist. Kë do i kishe krahasuar këtu? Ha... Shiko, është në sjelljen e vet është shumë profesional, mendoj. Është shumë i kujdesshëm, pra e hedh gurin dhe e fsheh dorën. Nuk është nga këto socialistët e tanishëm, është socialist më i hershëm, pra që mundohet që t'u qëndroj kornizave Jo rilindas. Jo rilindas. Pastaj edhe Selina është shumë interesante, që është luftarake, edhe pse e vetme pra lufton aty. Janë, domethënë, ka Miri, ne, por më shumë e mbroj Mirin, se të gjithi janë kundra, domethënë, dhe unë gjithmonë bëhem me ata që shumica është kundër.